Protagonisti i takimit ishte portieri i Laçit, Alen Sherri, i cili priti dy penalti dhe ju mundsoi Kurbinazve kualifikimin në gjysmën finale të Kupës. Ne do të zhvillojmë një intervistë me të, zoti Dejiu, e kemi në lidhje Skype. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Një kualifikim i vuajtur, por në fund shumë i rëndësishëm për objektivat e Laçit, ju jep edhe më tepër besim dhe motiv për të vazhduar garën. Munda, çfarë ju thatë Rajneri Duro në dhomat e zhveshjes se pam një festë që nisi që në fush? Në fakt nuk është se folëm shumë mas neshë, vetëm festume, nuk është se kishte shumë komente, përgjësi këto gjëna për neshën, jo penalti, ne nga cmime këshu, për që jo si gjak këshu, si është ishte një festë për ekipin. Alendi je shumë i gjatë edhe porta e kalon, po mund ta ulësh, ta ngresh pa kamerën që dalësh më mirë në ekran. Në fakt. Okej, okay, kishte studiuar sulmuesit e Partizanit, pritet dy penalti, Bardhin, Carën. Në fakt ai që kam studiuar më shumë ose kështu ishte Çinari, pasi edhe kam pas në ekip tek Vllaznia, edhe nga që ka taku që ai gjunë të dy penaltim duke gjatë kampionatit. Edhe e kam pa që të dyja herë t'i ka gjunë në anën e majtë edhe merdi shumë inat që nuk i aprit ati, për që përsa i përket tjerve shkoha paka shumë me një intuit tjesht që lojtarë që gjunë me të majtën mund të gjunë të krahi majtë edhe lojtarë që gjunë me djadën mund të gjunë ma shumë me të krahi djadë. Edhe pse me sa mbaj mend kështu ndodhi, më duket gjithta herë. Edhe për gjithësi më mendoj që penaltit ishin më shumë fat. Edhe them drejtën, kur shkoj me penalti kisha pak frikë për faktin se ishte Albani portieri tjetër edhe me shumë eksperiencë. Ka shumë më shumë eksperiencë. Ka shumë më shumë eksperiencë. E qartë. Zoti Dejiu, mund t'i bëni një pyetje zotit Sherri për paraqitjen sot, por edhe për vazhdimin e garës? Që para se t'i bëj pyetjen, komplimentoj. Para se t'i bëj pyetjen Sherrit, e komplimentoj për paraqitjen, aq më shumë për moshën që ka, për staturën fizike, është me cilësitë më të mira një portieri të ardhshëm, pse jo dhe të ekipëve kontare. Doja t'i thoja Sherrit që në të tre gjuajtjet e Partizanit që ju tentuat në të parën Karshit Çinari që e pritët dhe dy rasteve tjera, besoj se në dy rastet e tjera, kur e keni ju më të vështirë, kur një sulmues apo një gjuajtës kundështar merr vrull dhe godet fuqishëm, apo asisi ku pozicionuan dy lojtarët e Partizanit, si Bardhi dhe Cara, që me pak metra me topin, dhe si e keni ju reagimin? Tem drejten, gjithmonë kërë është një penalti, jo mundohem që të marrë sa ma shumë nga sulmuesit, që nga momenti që afrohen të pika penaltis, që në momenti se si e pozicionojnë topin, se si pozicionojnë kamën shtetë, se si largohen, kanë dhe janë shumë gjana që bëhen bashk, edhe mund të drejtën bani pa kushtipje fakti që nuk morën vrull. Po, e ka më specifike, e keni më të vështirë kur një lojtar merë vrull më shumë, apo kur një lojtar është shumë afër topit me pak vrull? Them drejtën, edhe mund bani për shtyve, por që noshta ashtu ndjen ato më mirë për me gjupin ati, por që normalisht që kur merë i fje më shumë vrull, është pak ma është tjesë, sepse nuk e dina do të godas forta, do të godas let, kurse nga ty, dhjetë që ma shumë mund godas let. I kemi dhe minutat kufizuara, pyetje e shkurtër dhe një koment. Laçi dhe i kërkoj të dy trofet, edhe kupën edhe kampionatin? Përderisa rritë në më kualifiku në qaj finale, rruga ma shkurtër për në Europë është kupa, pas janë tjesht dy neshe direkte. Por që jemi në lojë, jemi në vend parë në kampionat, por që pjesa më e rëndësishme është shëtrim me kanë tokë, pasi është shumë e lehtë për me arritë diçka, po është shumë e vështirë për me marrë, përsa e për këtë pjesë kampionati, që duhet të rrim sa më shumë me kanë tokë, edhe ta marrim entuziasmin në nivelin e duhur.
Gjetë, uroj suksese me Laçin në këtë sezon dhe shpresoj të shihemi sërish në Sport Magazin. Shumë faleminderit, shumë faleminderit edhe ju për ftesën.